Și a anës mundsohet nga Cosmonte Foods, Vaj Floel, Ciao Berto dhe Franke. Mirë më nxesi për krejt juve, apo edhe mirë dita për krejt juve, sa s'pëti dikur sa ozgju prej zhjume, dikur sa ozgju para 7 orve. Mirë se po t'akum edhe me një episod me shien e anës, si që po shiet zërin e kam katastrofal, sepse krejt nata më ka shku më bram të kënu ndasëm. E si t'kisha zëmë e gënu, pak shako. Vjeshta, koha gripave, une veç e kom një farë problemi me këto telat e zëri që do të në marë shumë seriosisht. E bona një qaj qëto, se qaj pupim shumë rral, do shta edhe më kalion. Qa më ka bo për shtypje? Kjo mjallë të këto. Ha? Shumë mirë është me e pishoj me mjallë dhe jo me shqeqer. Më pëlqeju paketimi, mos me u përly, a jemi shpia ku to, apo në pun. Ha? E kemi nga Cosmonte, e gjeni besoj në marketet e ndryshme në Prishtinë, dhe hapet ja kështu si kapsull. Ha? Më në fund. Ja, prasa praktike, ha? Edhe s'për lyhemi, edhe ja kështu. Më boftë mirë, edhe juve boftë mirë, nëse jeni duke pi në këto momente qaj, afo, kafe. Jo, rastësisht e kam laptopin këto, shia e anës, për 16 epizoda, i ka bo 16.000 followersa, dhe unë personalisht 16.000 herë, për ju falenderohem nga zemra, që e pëlqeni faqen tonë, që na ndisni, që na shkruni, që na kritikoni, jemi në epizodën 17 me shien e anës. Ju që endë nuk e keni pëlqy faqen tonë, pëlqeni, bëjeni like në Facebook, në Instagram, follow dhe pa tjetër në YouTube, subscribe. Mos harroni edhe atë zilje, subscribe, sepse ju vinë notification sa herë postojmë video. Thash, faleminderit edhe për kritikat. Kemi marrë para disa ditëve një kritik që unë jam gjithmonë transparente edhe po du me e lexu këtë kritik. Ajo është në kërë një mesaj, ja, të mantijat. Ju që ndësi keni pregaditë mantija me petat gatshme, për jo pëjtirje me i pregaditë, me ma botekë, super mantija, shumë të shishme. Në ka ardhë një koment, shumë e vend, nga zonja Selma, e cila shkruan, më pëlqejnë ushqimet e anës, por kam një vrejtje për kameramanët. Më shumë anën e marin me kamerë, se sa ushqimet. Mos gabone, ha? Prej kësa epizode, edhe ja kom shkru, zonje Selma, prej të djeles jetëri kom thonë, ta shetutje do të në toni më shumë. Kështu që krejt ju që endë nuk keni hangër, halo, shumë ishës keni hangër, ose keni hangër pak, do të pregatisim një mëngjes, drek, kejt varët që që një zgju, kemi pra këtu, petët e tortijave, do të bëjmë një drek, mëngjes drek, brunch, qysht keni qef, Meksikan. Mimoza Mustafës që për përshëndes nga kjo studio zënë Mimoza, ja pa të mbo, kesadijen vetëm e djatë. Kesadija që sot dhe të pregadisim, a që këna brej për qësot, që jam sumë ullë me nejtë, hajde, të vizim që shtë, pa hekim të kari. Atëhere, atë i këthemi punës? Ta, punë jemi, po. Okej. Okay. Së haron edhe njerë, like, follow, qajnë e pi pak ma vonë. Ose ata provoj vish pak qajnë një sekundë. Se më mbyti fyti. Më bile thash kur vjen musafirja, këmi thonë të folë, unë e po të dëgjoj. Se që zbuljova musafirën e ndë e kemi super musafire.
vetëm pas pak të këshia anës, do të na nderoj e nderuara dhe shumë respektuara Blerta Deliu, politikanë, po edhe ishtë kolege e imja, sepse ka punu në televizion, në media, non, motor, shoqe, grua, femër, shumë zonja, vrapane, ka maratonën në Shqipëri, në Tiran, e dhe asha përdo me të pregadit, tha mish nuk du, tha karbohidrate, tha në vynë, e dhe asha karbohidrate dhe proteina, këtë kemi me t'i përzim. Sot pra du të pregadit një kesadia, e cila ka edhe vezë, ku procesin shumë pas pak du t'ua shpjegoj, pra kemi petat e tortijës, kemi djath të fort italian, që i kemi pra produktet nga Kosmonte, produktet e cilat i gjeni në marketet tona, kemi gold butter, gjallë pa me mirë në vendin ton, dhe përveç vezës, thash edhe djathit, ta bëjmë 100% meksikana, kemi edhe këto specat e famshme të djeksta meksikane, jalapenos, i kemi në copsa, do t'i prejme ndë, e tjerë, këtë proces, këtë recetë ta shpjegojmë vetëm pas pak, po shpresoj që unë nuk do t'ngel pas zë deri në fund, edhe shkoj me një subscribe që janë anës një YouTube, unë them pa humbur ko, po fillojmë pregaditjen e recetës së sotme. Recetë e thjeshtë, e lehtë, e shpejtë, e shishme, e lirë, nuk kështë recetë e shtrejtë. Gjithmonë mundohem që me shihen anës të sjellim receta të shpejta, të shishme e të mira, sepse sidomos se diela, ku shko qef pregaditur qem dielën, krejt kemi qef të dielave me Night Street dhe Amerikanët kanë thonë, një fjala jo, Lazy Sunday e dembelave, s'kemi faj, sepse kemi 60 javës që jemi turbo të shpejt, edhe pse ka njerë që punojnë edhe të djelave, kështë respekt për krejt juve, për ty që punojnë edhe të djelave, për du me përshëndet diasporën, sepse kemi diasporën e cila shpesh me kanë shkujt në Instagram para se ta mendoja ndoshtë njerë, kurse ka mendu me bua emision kuzhine që të gatuj, sepse unë gatuj për familjen time dhe shëqrin, po bashkë në ditë e bëjsh a mua bet me shëqrin, kështë isha hesa interesant kjo puna e ushqimet. Sa është interesante kur dikush që s'ka taku asnjëherë në jetë, si ka provu asnjëherë recetat e tuja, ti po e nxjerr një fotografi dhe përmes fotografisë po e blen që duket e shishme, po ta kërkon recetën, po e gatuin ata recetën, edhe mandej ata po thënë hajde shumë bune emisionet, do alme na shpjegu. Po më vjen mirë që edhe jo me thjesht në shpjegime, sepse ka marrë komplimente, faleminderit, që mos e ndryshosh shpjegime një shumë e thjeshtë edhe e lehtë, që sepse ndo njerë kemi edhe recita pak më të komplikume, po që unë e thëmë recita për 5 minuta. Mjaftë fola, po i fillojmë punës, po i largujmë krejt këto nga këto. Sepse, tani, këtu do të vinë dy vezë. Qukues, po fillojmë pregaditjen e kesadijave. Fillimisht na nevojiten dy vezë, krejt kemi vezën shpejt.
djeksa meksikane, sa mirë që më në fund edhe tregu jo në shpasuru me produkte, sepse shkojshim jashtë edhe lakmojshim mos që shkote, na? Se, kash, i kemi të, na? Ska fuqi, ha, kërë jesë mutë. Opa! Shumë brejën të mira, këtu si turshi. Edhe djeksa. Ka mu kënoj vlerëta. Krejt ju shikues, që s'keni ide se qëfar të prek. Tash, gjolpa do të në shërbej për ti lyër pastaj pitat e tortijes. Po e lem anash edhe këta këtu dhe, o Samira, s'ka me gjolpen. Po e lem kështu. Tani, është momenti me marë tiganin dhe për me fillu pjekjen, pregatitjen e kesadijave. Do e nisin me vezën, asë po thënë që ka me buana me vezë, kesadija është me petë, po edhe vezë dhe petë, do të bëjmë pra një kesadija, thash, për një mëngjes të vëndshëm, për një brunch e djela, një brunch, apo një break, apo edhe dark, pse jo? Shikues tiganin e kemi në duarje, na nevojitet një fërtere, një tigan, që nuk në gjatë, sepse fillim e shtë ta pjekim vezën, pas taj do të vjen peta, kështu që po e lëshoj këtu në temperatur jo shumë të lartë, të da bëjmë që vezat të piqet më nga dalit që mos të digjet, sepse kemi, është një proces në vete kjo. Diri sa tiganin nxehet, është koha me marë vezën, sepse veza është e para që do të piqet, me qenë se nga ka pushu, po e tundim edhe pak. He, me qka do të apjekim vezën? Me vaj më të mirë vendorë. E ajo është vaj floel. Vaj floel. A ka vaj më të mirë vendorë? Nuk ka. Ku përdoret vaj floel? Të shianës. Pse të shianës? Se të shianës gatë me recitat me dashni, recitat shishme, recitat shpejta, edhe me shumë shie. Do të hedhim pra në tiganin tonë, vetëm pak vaj nga vaj floel kështu. Presim edhe pak të nxe. Kej shikues tigani bashkë me vajnë një nxe. E kam lëshu tigani temperaturë më të lartë në momentin që vendoset veja kështu. Temperaturën do të ullim. Nuk do të këthejmë fare e vend të alim që të bëtë kështu si palacink. Ja, të atë ndojmë të bëjmë. Ta ullim fillimisht temperaturën. Aja kështu në katër. Shpresoj që nuk do të dështojmë.
shpresojmë, s'ka dy herë, një herë. Unë gjithmonë thëmë, edhe nëse në figurativisht dështojmë e rëndësi është shia, kërë e hamë, dhe në, kjo është storia e suksesit, qelësi i suksesit, tek kuzhina, ue, supera. Së përdi, apo bëj palacinka, a, palacinka, dhe të boni dhe të palacinka, s'paj men, kur kom hangër. Njere po hana i lokal rol, kështo, kur po shkaj po, s'ka si palacinka të shpis. Nuk ka. Ja, kështu ta, a, ja, pra. Ta ullim edhe pak, kështu. Tani, më të marim, pak, ga. Dhe me gjallë pak e shkrier do ta lyj mirë e mirë në të dy anët. Ja, shto. Dhe do ta pjekim në të dy anët nga 2 minuta që të marim një form të skuqër. Okej, shkues tani të ta marim të tjilën dhe këtej manën tjetër. Dhe ja, pra, wow, ka marë në gjyrë. Të më thënë, në gjyrë të artë. Silja. Erdo sa filja. Tja ullim pak temperaturën, mos na digje, vesa tja hapim dherën. Glerdës, ha? Dysh. Shkojme hapim dherën. Mirë se na erdhe. O, oh, mitita. Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe, gjitha. Faleminderit shumë. Duke marrë parasysh që je turbo biza famën shumë busy. Era po vjen shumë mirë. Era shumë e mirë. Unë s'kum hangër kur gjë. Kështu që. Mirë se na erdhe edhe një herë. Faleminderit shumë. Më ki thonë që ke dëshirë me hangër karbohidrate edhe pak protein të akum përzi. Duke marrë parasysh që emisione nuk e kemi direkt. Bashkë të momente që po shkojnë emisioni, blerë të ndota kemi duke vrapun të Tiranë në maraton. Shtë ma ke kërku një shumë të kom pregadit, kesadia, është ushqim, Meksikan. Qërë, a përshaj që kom ljargu mës me u dijek, po e nalim, bak, a ke hangër nëjëra kesadia? Jo, kom hangër tortillë, po... Kesadia jo. Kesadia me petë tortillës, që kemë është pjek bukur, a e po shkojmë që shto, pa, sa bukur, a. Pet e tortillës. Sa kohët ka marrë me përgatit? 5 minuta punë. 5 minuta. Receta të ona janë tëk tëk. Një kalëzonë që më duhet ka njerë. Shumë tjeshta. Okej. Sa s'po foli kur gjo, kime hangër, okej? Okay? Ata prej qëta po shikuset. Shikus. Që shkëm thonë shikus? Erën su ma asjeli në shtëpi, po recetat po. Erën për tërgojë në qëfar është. Po, wow. Super krenqe. Qa ku amrana, kime zbuluga, të spak. E kemi full, e kemi një kesadia, pak më të trash të zakonisht, që ku se dim se, që ju ta lem të aprovash vetë tani. Je personi brumit? Po shumë. Hajde, tregojna, e sa ta marë pjatë, në në.
Ta ku mundova me ta zgjedh pjatën. S'ka lidhje, me rëndësi, po duket mirë, kështu që çfarë do pjatë mirën. Ja, po mundova me ta kombinu. Sa të komplikume jemi na femrën, ha? Jemi shumë detajiste realisht, jo të komplikume. Kjo është e bukur. Manire me noj që në ato, jo manire. Ja. Tash? Tash, sa di e hotë? Me dupash. Me dur, pëse? Po, po, e thash, adhe. Me ndove që... Jo, pishme re kështu se është fund. Po, pa me rakse, po e shumë. Ha, dhe të bufë mirë, ta ma një salvetu, ne? Dëshirëm është para kameras, apo s'po thu e mirë. Unë tregova shumë hëngër sërë kur gjatë, është shumë e sheshme. Edhe unë, kone fundit, po a shumë djekës, kështu që te për e mirë, edhe mas mirë që është shumë e lirë më përgatit. A kemë përgatit? A kemë bu fmive? Qëmë shumë manja? Po, fmi tash, tana nuk e hanë që djekës, po mund e me kombinu me diqka të. Perime, mesh, këpurda, vesh me djatë si të duash, kameran e ke atje, si e kërkom, blirë ta marketingun. Fantastike, do të vetëm shikus, besoj që duhet me ndje aromën që sot e ka ky specialitet janës fantastike, do të nuk po e boj veç për emision, po vetë vërtet fantastike. Marketim që i duhet? Dhe për marketim? Marketing. Blerta, ki pi kafe sot? Sot po në mëngjes. Mëngjes. Sa kafe ndër të pëm Blerta? Mundoha me 3, me ndalë, ka një herë edhe 4. Sa të bofë mirë. Mirë se, na? Erdhe. Mirë se na erdhe edhe një herë. Falem dirit. Shikos, po bëni kafe, qaj, ju bofë mirë, na bofë mirë edhe ne jemi Blerta. Sa kafe ndër të pëm? 3 janë, ka një herë 4, bare që shë kam ditëm, nëse para se me si të zgjohem e kam një kafe, ma nej shpesh më do 2, e ta një gjatë ditës po, kur filloj ka pak me ullodh, kam nevoj pak koncentrema shumë edhe një, më pijen kafe. Ndikon kafja të Blerta? Po, për shemull, kur kam qenë ma eri, nuk e kom vrejt këtë punën e pagjumësis që tash ka këtone, tash po e shohë që nëse e konsumoj bramje e vonë, po më bes pagjumë. E pak po mënohëm me kompenzu me qaj, edhe pse nuk jam shumë, e du kafën shumë, kështu, e kom qefë. Se të të gju, po më vjenë me u kolitë më fajnë, e cka livje. Po jam lëmë, edhe të më the, tu pas ka shtirë pak zonin. Unë e thash, se shikus pak ne u ka vënu Blerta, pak po thënë. Jo, pak e vërtit. Edhe ty të pri ty, filloj me arë zonë. A, mirë që su shtirë. Ujoj Blerta. Jo, sa erë më ke pyte mirë, që mirë jeme zokë, shtu që. Jo, po super, se me nërë që s'ku dhe gju fare, veç. Që që ke po në kuzhim, Blerta? Sa ke kodë si arinë, sëpse je shumë angazhume. Unë e du shumë, tash, sidomos kur jam fëmit, tash një mush që kanë kërkesa, edhe i kam fëmi që dalojnë shumë në shije, për shembull, djalit kërkon diçka tjetër, tana kërkon diçka tjetër, e vetë po mënohen pak një përshtat shije së tyne, po e du kuzhinën. I du më pëlqenë shumë edhe këto që janë brumna. A kuj si pëlqenë brumna? Vile jam shumë e mirë në moj me thonë për vetën, kështu që i kam një farë lehtësie me cilën i bëjt qëto që janë lëkuma, krofne, këto që janë ma tleta. A dhe me bofli, Blerë, po armi pyke, po ta bëjt prej si tash? Po. A dhe me bofli? Nuk e bëjt mas mirë ti në botë, po menoj. E bofli? Po. Kure ki bo për të parë fli? Ta
tash me qenë sinqer para disa vitesh. Okay. Nuk e di saktë cili vit ka qenë, po para disa vitesh. Përpara mami ka bërë kryesisht pjesën më të madhe të ushqimeve, edhe na kalon kryesisht me u koncentru. Me lexu pak më shumë sikat se na jemi katër motra. Motra e dytë përgatit mas mirë në botë, Palmira, ajo është kështu e veçantë në kuzhinë. Edhe çka do që përgatit e di që sa herë shkoj diçka gjej në trye të saj. Po atë më ndohë me du shumë ushqimin në shpiona. E ka një farë ngrëtësie. Po me interesant zonë, ku s'kom bo bre fli? Sa orë ki me të saqe? Merë ko shumë. A e ki bo në furë në banesat? Jo në furë nuk është i mirë. Shia, normalisht ta merë kohën 3 orë, varet që sa e shkaft. Për me bo në shpejt. A u hangë që aja fli, po me interesant? Po, për shembull, na ira nuk është që kum pjek si duhet, na jonin pak më shumë, ndoshta babi më tha që është e pjekur më shumë se që duhet. Po, për çfarë sikur sa e sinqert blerta, as po vetë komo perfekt, po na i pecë po unë do unë si fëmijë ana gjithmonë kum dashtu pak me usos, kështu gjana të interesant, korret kum dasht, tash e kam një farë, po i tha mirë, edhe pse usos mu pëlqen, po gjeni. Si që sot kemi shumë groa biznesa që janë hap, që po bojm pice, fletë. Na kanë lehtësu ti çu blerta, është një farë. Sot është vështirë me gjithë kohë mi kushtu 3-4 orë në ditë, edhe pse është një farë knatësie për njeri jo e ka kohën, edhe sidomos kur është koha e mirë, edhe e bën vetë në saqë. E po tash, qysh e theo, Ana, mundësia është që po ke mundësi me porosit edhe po ju bën shërbim atyne që sot jetojnë prej produkteve tyre, ushqimeve, kanë se cilin qytet sot ushqime tradicionale që janë gra fantastike që për një me i bojnë të i për të mira. Dhe nëse e she, mu dalon shumë prej asaj që ti e përgadit vetë, kështu që kur kam musafir, i thras, edhe Prishtina ofron shumë... Po, unë e thoma, dhe përshamë dhe mu që përgadit një specialitet, dhe ti përgadit i shka për plus ato tradicionalit vinë, dhe qysh, që ajo e mirë. Po, më intereson, 24 orë i ka dita, hajde që unë për vete, që me martume, s'kom fmi, ti e martume, ki fmi, ki burë, e ki punën, del me vrapu, i ki maratonat, i ki minutat e tuja, është anë tjetër politika, janë takime, të është mu zgjuherat, që është del me kjo ditë, rega? Kur anë në kone ka njerë, kur hasin musafir si ju, thëmë anë në gëllë. Jo, ne... Tash kjo më plotëson shumë, se normalisht dinamika njerës i bën me da kohën edhe me caktu prioritetet që i kanë gjatë ditës. Sidomos mramje e përsa këtoj agendën gjushka me tjene në esërmja, këto punë të kuvendi duken shumë që nuk ndodhë dishka e madhe, po në fakt për shdo ditë ka mlevjet komisioneve, ka përgatitje për seanca plenare, ka delegacione që vinë Kosovë që duhet mi taku, ka darka, shemull para 4-5 zite kishim liberal të kunet ashme posinoj me qenë antar të liberalve. Edhe kishim taki me drek, dark me ta. Fmit është një pjesë jetër obligimit që mundohem që atë pjesën që ata nuk janë në shkollë me nda me ta. Jo, unë është në sudime, si vjetë në vitin e parë. Të bënë sudime djali, ha? Po, si vjetë është në student në universitet. Edhe tash po mundohëm këtë pjesën e mazitës, sidomos me qenë me ta, po unë përgjithësisht eduka dinamikën, kështu kur diçka ndodhë gjatë ditës, edhe pse trafiku është taj që gjithmonë në Prishtinë është pak ta merë një pjesë të kohës, sepse është, sidomos ditëve të hanë edhe të premte, është pak ma i ngarkuën, për ndrysh është varet njeri u qka kërkën kështu prej obligimeve, Po munduam ka pak me i caktu disa obligime mu liru prej një pjese, po është knaci e vetja. Tu tash kemi pun të rren, ju e dini që ne kemi gjithmonë votus dhe kur njerës kanë halë dojnë me u taku. Unë jam shumë fleksibile në takimet që i kam e ta dhe nga kanë dihmu shumë edhe rjetët sociale dhe komunikime shumë a i leto anë. Sot dikush e ka shumë letësi qaset një deputeti i shkruun dhe caktoni takim ose telefonon. Edhe munduam tash një pjesë të agendës me përcaktim. A ju përgjigjeshëm këto rasta, se ka shumë që shkruajnë në bedenë? Ka shumë, po munduam maksimalisht, me i taku njerë, sepse unë tash na jemi i shërbysë të qytetarëve dhe kujdesem që me i përfacu kërkesat që ata i kanë. Nuk është që arinë gjithmonë me i përmbush, po të pakten me pas kontaktin, me pa nëse qështja që
dojna ta me trajtu zidet ose jo. E kështu. E kështu. Pije kafe, cona qo arroba këtë orën e zollit e kena tradi që to... Hmm. Po me interesan, atu ka bo bajat politika. Unë jam shumë antipolitizdi. Jo, se... Jo, se... Të ka bërë. Adin qysh nuk të bëhet bajat. Nuk, adin qysh gjithmonë unë kam shumë knaci takimet me njerëz edhe jam shumë e hapur të shoh e takoj gjithmonë njerëz. Edhe beso për çdo ditë e takon dikë që është që se ke taku, e dëgjon një perspektivë që s'ke pas rast me e dëgju. Orë sfiduse politika në Kosova anë edhe veçanërisht për gratë me umar me politike. Edhe gjithmonë munduam me ngrit zani dhe me tregu që pavarësisht kësaj betejës publike që na e shohim çdo ditë, i ka edhe anët e saj pozitive. Të të njeriu kur e kryen një shërbim, kur e kryen një punë ndihet mirë. Edhe ndonë se mos të bani kohë gjatë, unë ndihem mirë në punën që e baj. Po mendon që ja avancu mjaftueshëm ndoshta ato për më ndru pozitë më blerë? Nuk e di, nuk e di unë edhe. Po dush me ndje. Kam shumë pasion e bëj me shumë pasion këtë punën e deputetit. Dyqysh më duket është një farë lloj profesioni që ti e ke një farë bekimi që njerëz ta japin një besim, edhe tash këtë besim mundohem natyrisht gjithmonë ta vën në lëvizje, të angazhohem, një telefonat, një shërbim, një fjalim në kuvend, një nismë ligjore. Edhe për çdo ditë ka sfidat e veta, ato edhe pse është bëa gjatë, por po e them, unë njihem e përmbushur me punën që e bëj, edhe edu këtë angazhimin tim në politikë, edhe mundohem gjithmonë që vajzat e reja mi bëa me pa politikën, jo si arenë e betejë të gladiatorëve, po si një hapësirë, ku njeriu jep, do shta nuk jep shumë, rikëthimi nuk është aq i madh, po është e bën ndryshimin. Ka interesim, po e vrejnë të këtë që dita ditës po ditë të dëshira gjinës femnore? Po e gëzohem shumë ana që çdo ditë, sot kemi vajzat e reja që nuk kanë fare hezitim që të angazhohen në politikë, dhe duhet pak a shumë që të kontribuim se cili që me bo politika mos me u pa që është vetëm sfondi burave, që aty ka diskutime. Sot, me shumë kureshtje, unë isha e mbaj mend kur kam pyni në vitin 2010, cila ka qenë kërshëria e publikut me dëgju zanin e një gruja në politikë, dhe isha sa është rritash me kohën, do të sa interesim zgjë, sepse në fund të fundi qytetarit vlerëson pavarësisht asaj e bura e gru, kur ti e kryen detyrën tënde me përgjegjësi. Edhe unë besoj shumë që gratë janë shumë të përgjegjshme. Tash nuk po du me bua bete. Po jam feministe, nuk du me bua bete, sepse shoqënia jonë është bura dhe gra e bajnë bashkë vendin, e bajnë shtetin, e bajnë shoqëri. Por rëndom unë bje me taku shumë zonjat përgjegjshme. Kudo që takon ti e shet që ka një përpikmëri që ato janë të mira në kuzhinë, janë të mira në kryerjen e shërbimeve në shtëpi, që kanë qenë krim, çfarë unë para misione kom bu, po dona me pregadit, me të prit ty. Po. Me shi ushqime, ta shko afër mua bëti. Më kujdes për fëmijët, më kujdes për detyrat, me qenë bëtet prindërve, me umar, me pastërtin. 1 milion obligime janë funditës, prandaj unë sot i thamë gjitha atyre grave që kanë pozita e që janë arrinë me qenë të mira edhe në shtëpi, me pas familje në tyre dhe pas taj me kry edhe të tyra tjera, jënë heroina. Së të mase, së të këtë, e kom një kalab, e shumë pytje ka në ardha, wow. Kret, nuk më në ju me i letëzu, sepse komplet emisionin e kemi 25 minuta, por jam mundu me i përzgjit, kështë që duke e pi kafëm, po them t'japim hapsir publikot, po pa tjetë. Sëpse me unual në bona mua bet dhe i njësë nuk e përfundoj. Okej. Cilat janë sfidat e të qenurit deputete në Kosovë? Plus femër. Po ajo është sfidë me ma. Dhe tash, unë e tash e para që na imi shtetiri. Edhe rëndom shoqënia ju në shoqëni e dalën prej lufte. Pasaj pritjet ju në ka anana shumë atë mda. Dhe qytetartë në fillimet tona në politike kanë pas pak problematike me perceptu që një gru mund tjetë përfaqësuese, tjetë një gru që u të heqë me vendin, tjetë një gru e cila bartë një rol
një detyrë shtetërore. Unë gjithkund ku mbjen me qene për media, tham që ne kemi pas një fat që kemi pas pararendse tona. Disa gratë cilat në kaluare nuk kanë qenë shumë, po që i kanë paraprin ndryshimeve në shoqërinë tonë, edhe unë këtu i përmendi një Luljeta Pula, që ka qenë një krujer zakonshme. Unë në fëminin time i kujtoj fjalimet e saj, zonja Nedi Shukriu, që ka qenë po ashtu fantastike. Ka qenë Edita Tahiri, Flora Brovina, Justina Shiroka Pula, së fundi, zotë kemi pas në vazhdimësi gratët cilat i kanë thy këto paragjykimet shoqënore, për shembull një gruaj arzakonshme te Uta Hadri, që ka qenë doktoresh në luftë, edhe ato kanë shëby gjithmonë si shembuj të mirë që pavarësisht betejës për një shoqëri më të emancipuane, ato nuk kanë qenë që janë strukur, por e kanë marrë guximin të jenë shembuj që i kanë inkurajuar të rejat të marrin vendime. Është sfiduese. Një sfidë për ty. Sfidë është, sfidë e madhe, ana është kariera në raport me familjen. Është sfidë, sepse gjithkush që... Gjithmonë janë rrugë. Gjithkush që sot krijon familjen dhe ka një karierë para vetës, duhet ketë një harmoni të këtyre dy çështjeve. Dhe kjo zbohet pa mbështetjen familjare. Unë e thamë gjithkun, ky rrugëtim nuk bëhet vetë. Ky rrugëtim nuk bëhet nëse nuk i ke krahët, fëmijët, bashkëshortin, prindrit, farefisin, sepse është një ushtri e tërë që njerëz të mbështet, dhe kur kjo mbështetje është e fuqishme, njeriu nuk heziton që të angazhohet, sepse e din që në fund ditës kthehet në shtëpi edhe ka një mbështetje. E ti je me fat, Blerë, që ashtë kolaj është më ullë edhe me komentu me fuqishme. E letë është, është letë, më thonë, jemi gjykus, është letë me gjyku, dhe sot, kur flasë në shoqëri, për njerë, sidomos që kam paraqitje publike, që rëndom ka, po mirë, nuk ishte mirë, mund tjetë edhe ma mirë, i thamë, po, dush e para me qenë në... Qatë fotele, ku jam në mandej. Në ullësën e ti, në rubat e anës, edhe me pas sa është e lidhë, dhe ne gjithë mund duhet me pas idin që për se cilin pozicion që edukojmë, duhet me i vesh rubat dhe me ullë e me pas si është anë. Oke, këto a din me bo fli e bëna ma herët, din me bo fli i Vlerëta, që unë e zdi me bo, do të najdet me sfidu vetë me këtë punën e flis. Cila është pjesa tjetër e karierës që do të aplëtsonte misionin e juaj në politikë? Në kam dikun 8 vite, ana që jam pedagoge në Universitetë Prishtinës, edhe po, aty e gjej Blirtën të plëtsune. Më dhëmë plëtsë liceruse, jam liceruse, që shkime i kome në orë në misionë. Jo, nuk kam shumë orë, jam përshka këtë punës që e bëj punë barësore, kam punën në kuvend, po që gjithmonë më ka plëtsu a i takimi javorë me student, po në filloj avën me studentet e fakultetit të arteve dhe po e shioj shumë. Studentet e fakultetit të arteve? Po, të aktrimit, sepse aty rëndon flasim për të folurit publik. Unë kam baru Akademinë e Arteve dhe diksionin shlanda që e digjerojmë dhe e mësojmë bashkë me student. Nuk janë shumë student, po mund ka shërby shumë me pa për tej dhe me pa këtë evoluimin e generatave që vinë gjithë do ditë që janë fantastik e që mund plëtsojnë shumë. Okej, je inspirim për shumë gra. Falenderit shumë. Është një një bukur kjo Blerët, kur dikush të atë mund të kam inspirim. Po, e vërtet, e vërtet, sepse gjithmonë e keni parë dileme dhe unë e kam përherë, apo e boj detyren time mjaftushëm, apo jem mjaftushëm përfasuse dhe si po e trasoj këtë rrugën time. Po e them, jam shumë dhe gëzohem sidomos, kur marë mbështetje për i gruave dhe vajzave, sepse ato e ndjej ma shumë. Ato e ndjej kur ke mri me që e në za, i disa grave që janë pa za, atëhere e njën që po e kry një detyrë shtetërore. Ja, edhe e motiv për to pasaj. Qysh po ja, oke, qysh po ja del me qenë ka të super femër? Non deputete sportiste profesoresh. E, kjo për një ka mirë që pas ka shumë. No, po, e për mena, duhet vishmi da prioritetet dhe mërin. Atë pëlqen të merësh më shumë me punët e shtëpis apo me kuzhinën? Hajde. Me kuzhinën ma shumë. Po, këtëtani fshim pluna. Po, ato marrin kohë edhe dyshysh kuzhinën e shijanë. Njeri është në kuzhinë
gjithmonë e sheh produktin, kështu e sheh shpinë e pastër, po kur ulesh me hangër ushqimin, ushqimi preferuar i Blerdës së rrugës? Unë i du gjitha, do të thotë kam tash edhe këto të qenë tradicionale, po edhe edhe pastat, edhe gjitha llojet. Nuk e di çka kisha shumë me thonë që nuk është i shishëm. Po, domethënë po han me luks, sepse personalisht shumë keq, shumë rrallim ty hangër edhe po fillu me unë gjë shumë keq. Ato po e tash ato e kam kështu supat. Që anë supat mëngjes i boj për shembull nëse është gjatë vikendeve përgatiti më shumë supë. Po. Edhe ajo pastaj mundet më shumë edhe të hanën edhe të martën se është ka shumë perime dhe po. Krej që ka boj është që të pakten me marrë diçka brenda ditës. Ha, që një pytje për avancimin. Pse nuk kandidon për kryetare të partijës, besoj që partija do të fitoj më shumë simpatizant. Na kemi kryetarin shumë të mirë. Me imë gjështë djali ri, është rritë në frymën e Partisë Demokratike të Kosovës. Po, kemi pas, këtu i kemi gatë, këtu i ka pëllë, po, ma fantastik. Super, po, pse? Sepse është, ne kemi aktualisht kryetari, nuk do të të qenë najtardhë me njeri ju, nuk ishkon mendja. Po, ndishe kryetare, e kemi ndu këtë gjëpjerta? E kemi nën kryetaren, e kemi zonjën Lura Qitaku. Po. Dhe në partija, di që shështë ana, po si ta tjenë se cili përfaqëson aty diçka. Qashtë? Andaj, unë jam shumë në regullë me punën time, e krytë edhe jam shumë e knaqër dhe me ekipin me cilin punon. Okej. Qysh kemi një, s'na me bu mua bet në adej një, s'kemi në viste këto. Po, në shë jo bashkëm, sepse si në shpe. Ko halo, ko halo, po kemi blokun e dytë marketingut. A, mirë shumë. Po shkojmë me marketing, po. Edhe për i këthemi, kemi edhe një pjesë atje një copës personale e shkurt. Okej. Okay. Të që shikues, mos e ndroni kanalin, shumë shpe këthemi me shijenë anës. Ju që sa po e një zgju, e gjeni emisionin e keni në YouTube të shijanës, subscribe, like, follow, krejt. Mos e ndroni vendin, sepse kemi edhe një 2-3 pytje për Blerdë që janë personale. E të shumë se qëpar do të në zbuloj. Shikues, u rikthyem prej bloku të dy të marketingut, po shpresoj që keni ndru kanalin, e me shpresoj që jeni knasht me neve sot, e? Të djelave gjithmonë, në thamë ju, kështë që djela me sjellë energji pozitive, energji pozitive do të sjellim gjithmonë, ashtë e hana e marrë dhe kërëve, ju krejtë, po shumë misës nuk ju pëlqen ajo e hana, Blerdave din, shkotën punë, këne që pëllqen e djela, a i e në shpe, këne e hana. Fillim njave. I ke këto probleme dhe? Ka njëherë. Kështu që po, djelen e du se gjatë ditës nëse s'dal dikun, kujdesem më shpe mira, ato gjanat, mi përgatit për me fillu javën, fëmit për shkollë, u përgatit detyrat, kështu vetë me... Zdi halo që më marrë me detyra, po mire. Mëso është nuk është shtirë. Jemi në pjesën e 30 fundit e emisionit, kjo pjesë është më personale dhe dritat e kemi pak më të erta, më lëshuara. E the, kur ka djel, krejt lullëzoj, kur s'ka djel, po edhe jeta është e tjil, jo gjithmonë është djel. Një moment në jetën tënde që sa herë kujton të mbushën sytë me lotë. Po ka shumë, unë rëndom i kthehem luftës edhe sot, zot i kthehem luftës, po do t'i kthehem 9 vite më herët datës 1 maj. Unë kam hup vjerën për 1 maj dhe kemi pas planifiku me burin e me fëmit me shku në Ulqin. Kanë qenë fest, edhe sa mrejtëm, e di që dikun kanë 12, në kanë marrë në telefon, e unë për herë të parim për balë kështu me dika me ma thonë drejt që ka vdek vjera, e di që këm pas shumë shtirë, edhe nuk më ditë e para qysh me usilë me vure, qysh me i thonë që nana ka vdek. E ka qenë anë një gru e jashtëzakonshme, edhe më ka ndihmu shumë në rritjen e djalit, është këthy prej Gjermanis, me qenë afër me edhe me rujt jonin sa ka qenë i vogël, një qonë me mri, mi u këthy punës, edhe po ka qenë shumë e vështirë. Unë e nuk e di që jemi këty prej Ulqinit, sepse ka qenë 67 vjeqe, nuk është e ka pas vjetë shumë, po një grup lët jetë edhe nuk pata ditë si me usilë, sepse për hertë parë një jetën ti me më ka ndodhë, në tjerë dikush me më të më adha një lajmë, që me të obligu me ndati me fëmijën e saj. Edhe nuk e di që jemi këty, nuk e di as vetë si jemi këty prej Ulqinit. Po edhe sot kër e kujtoj, kështu sërë vjen festa, e kam gjithmonë për asyve
qat moment, dhe kjo kanë kalu 9 vjet në i musimi, simi, s'kemi shku në Ulqin. Wow. Sepse gjithmonë ma kujton qatë momentin kur ka ndodhë lajmja, njerës të vazhdoj njëtën, po me gjithatë, janë disa momente kështu që ta lajmë një shije jo të mirë, dhe ka qenë i grupo, e them, së rëndëm njerës që ndëgjojnë të folë për raportet e tyre, sidomos me vjerën, po e ka qenë i grupo shumë e madhe, edhe ka qenë krah i fort, edhe nuk e kom pas veç vjerë, po kom pas edhe një mike të tjerë zakonshme, po kjo është jeta. Ngushtlime. Faleminderit. A është rastu plirta ndonjëherë? Edhe ke kuptu e se ke pritë nga i person? Po lëndohën njerës të në... Lëndohën? Unë kam shumë shokë, shoqe, shumë miqë, shumë i kesha, shumë. Edhe me të ndrejtën investoj shumë në shoqni, sepse unë e tirë kam qenë gjithmonë, i du shumë njerës. Dhe jam gjendje deri në pafundësimi u qenë afer, me qenë afer tyre, kur ka nevoj. Njeri unë do njëherë e pret njëtën, edhe kur ti ke nevoj, se ne jemi njerës. Dhe ka njerë kemi nevoj me ndoa diqka me miqë, sidomos me ata që i kemë më prozemër. Edhe naturisht, kur e sheh që nuk e ke qatë mundësi, ose nuk ta ofron një mike jo, të ja qatë mundësi, po lëndosh. Të ka ndodhë? Po, po nuk e besoj që nuk i ka ndodhë dikujt. Je largu nga i person sot? Po, e kom pas, për shembull, sidomos në raportet në cilat investon me vite, sepse unë edhe shoqënit ka ndallimet e veta. Janë shoqënit cilat marri një kohë gjatë, një është bukur gjatë, e pastaj nuk e pret që të ketë një thyrje ashtu. Unë e kuptoj, jo, nëse ne jemi njerëz edhe njerë, preokupimet e mija nuk përshtatë me preokupimet tua. Dhe këto a kuptoj plëtsisht, unë i kam një mike timen, tjerë zakonshme, Gentianën Begullin. Gjithmonë në Mermali me taku. Jeton edhe, jashtë? Jo, Gentianë është gazetare e televizionit publik të Sotës. Okay, sorry. Edhe takohemi shumë rallë për shkak të punës që ajo e ka. Po të dyja të kemi një mirë kuptim, ajo punën që është bërë sot jeta, është bërë shumë e ngarkune, ka 2000 dhe gjatë gjithë kohës është në teren, po sa po të kemi kohë të lirë, në të njëri unë e parë që e thrasë është që, i thëmë, a ke kohë, thjeshtë po du një kafe. Dhe gjithmonë gjenë po për njëna tjetërën, për të ata po thëmë, kur investon me një raport, ti pretë që e keni dirë të hapun. Dhe njëtë kam bërë përpike me hapë shumë dyrë. Disa nuk hapen letë. Disa mbyllën u shpejtë se që ti e presë. Disa s'hapen kur. Po nuk i kam rrisht për pjeket që këto dyrë mi hapë. E kur ka pas kështu raport mitësor të mirë, unë du të arruj raportin me meqë, sepse unë po e thamë fundit ne jemi të mëdhejat sa kemi njerës që mundemi me më mbështetë ta. Se ti nuk e di, e falë të ratin. Ta shumë i kom, unë po pres gjarit e të më të vjeqë, dhe dhem të ratia. Dhem. Nuk e di a falët, po dhem. Lirë të nuk, noa qa me ty sënë. Falim diri të anë. Ta shumë dhe ma shumë janë kënoa që kusë, se unë jam dhe tyrë pune, ata janë dhe tyrë shtëpije. Po në shojmë, po kënoa që në ditë e djelë. E po am blirtën i deputetin në ngjyra pak më ndryshe, jo në këmish, jo në gjaket, na i ndryshe anë am ka kërku që sot mos me vesh këmisha dhe më tha që është e djelë edhe nuk ke nevoj hajde më ndryshe, hajde më ndryshe, tase s'ke nevoj më. Faleminderit që më dëgjove, faleminderit që më respektove, faleminderit që i knaqe edhe shikust, na knaqe këtu me butësin të ndë, edhe shikust mojten me pa një, dhe ke fitu pik, moj sot, ke fitu pik ekstra. Ajo, s'kom fitu veç pik, kom fitu shqem të mirë. Një recet. Kom fitu një recet, që ma lecon me një djetë me përgati të mive, i kom fitu një kafe, i kom fitu këta ekip të anës që jenë fantastik. Faleminderit. Edhe kom fitu një kohë me ty edhe me shikust, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, krejtë për fund kemi një dhurat. Që edhe një dhurat, kemi një dhurat me produktet më të
të mira nga Kosmonte Foods. Faleminderit. Me qenë se me produktet më cilësore gatuar tek Shianës, secili edhe në shtëpinë tona unë gjithmonë kam thonë edhe shoqënia thëshën, "Ej, merre bashkëpunëtor këto, merre këto." Thoisha, "O, nuk po i dunjë që janë bashkëpunëtor." Po i du pak po më të mirat, më cilësorë. Mbrenda në qese ke produkte, mbi 1000 produkte i ka Kosmonte, ke disa nga produktet më cilësore, ju bofshin mirë, i që në shtëpi. Edhe kur ta bën, ke sa dijen, po shpresoj që s'harron edhe Gjenku edhe ma bën tag, më ndaj, kësha pas qëtë me di që me të vërtet, ka pëlqy për një men, sepse ti e theme se qëri të që t'ka pëlqy. Jo, ti, po, unë e tash që nuk më dollu shqimi. E hangër krejt, qikus. A shumë e të keqë se ndovë asë me ekipin tonë, sepse... Jo, pak, jale. Pak. Pak. Falemderi shumë, Ana. Falemderi të natësi shumë e madhe. Shumë suksese për ty, edhe suksese me maratonat edhe vrapimi, se nuk arritëm heq atë pjesë. Tjera, tjera. Po, gjithë dëmë gjithë që është në orën? Në orën 5 gjysë. Edhe delë në vrapë. Po, po, po. Ma ndhe e një zitën, a përshë, unë a thëmë, kur si për trupin tënë, se jasë për të tjetër, ja pa e njësë për trupin të mandetë tjetër. Me ndja shëndosh në trup shëndosh të. Pa tjetër. Falim derit tjetër dhe njëherë. Falim derit shumë. Falim derit. A po shkojmë shikus? Se dhe dikush ku po shkojmë. E këta e kam gjithmonë edhe me shëshri. Edhe nëse shkojmë dikur, nëse nuk shkojmë dikur, nëse po janisim gjirime, që për kolegve. A po shkojmë? Po shkojmë. Hajde, që ashtu jemi mësu, këtë botën televizive. Shpesu që edhe sot u knaqët me shijën e anës, të djel, të bukuri dëshiroj, si këtën temperatura që na kanë majtë të ditë, ka qenë me të vërtet pranvera. Recet e letë, thash, shumë e shishme, e patë reagimin e blirë të skrejt ushqimin e hangër, dhe thash, dura mi u këthune prapë kuzhinë, se do të mi u pregadit kolegve, se gjunaden me gjiru me këshyru, mos me hangër, as mas kemi hangër, halo. Po juftoj kur ta pregatisni, ma bëni tag, qoftë në Facebook të Shija Anës, qoftë në Instagram, qoftë të Shija Anës, qoftë Ana Rustemi personal, ku të keni ma letë. Mos haroni subscribe në YouTube Shija në Anës. Keni ndo një sugjerim, ndo një idea se kë ta regullaj të stonin, se kë taftojmë në Shija në Anës, kush tjetër të na ullet këto, sepse kemi këtë rubrikën e famë që publiku pyet, që po vinë qindra e qindra pyetje. Faleminderit që po na shkruani, po ka që kemi emisionin, komplet, pa marketing, është veç 45 minuta. Ku me shkyat 45 minuta? E ca me foljone? A me shpjegu recetën? A me hangër? A me pi? A me bo muhabet? A të këthena pak ne, ka kolegu tjetër, ka Albani. Albani, a jena në kuadra jo? Okej. Po du, shikues, me ju falenderu shumë që jeni me Shijën e Anës zë të djelë. Falenderit shumë që i pëlqeni recetat e mija. Qofse keni ndo një kërkes me gatu diçka, ndo një idea, ndo një produkt, dhe më ndihune me ato perim edhe muj me bo ndo një kombinim, pse jo, në shkruani. Po du me falenderu. Driana Gjafici që mi ka finiratësët flokt. Une e lëdi që në kuzhinë. Nuk gatuhet me flok të lëshuara, po ka njëherë do të me ilëshu këto floke. Du me falenderu Gresa ve Gollën që gjithë një për grimin, po du me i falenderu kërrejt bashkëpunëtorët e emisionit Shija Anës, pa të cilët, kjo emision nuk do të ishte i mundur. E për me i falenderu ata, unë do na me ullë për sëri këto. Po du me fillu me Coin Cousin, ne i kemi jastëkat, si kom druk të jastëka se e lidhën gjyrën e vetë. Coin Cousin me jastëkat e kemi vazën me detajet, e kemi agrokupin që jep jetë emisionit tonë. Jo vetëm emisionit, a shtëpia pa lule është si shtëpia pa dritare, po thëmë. Si shtëpia pa perde. A ka shtëpi pa perde, se që e kemi edhe perdet e nota brillant që i kemi ndru këtë sezon, e kemi përshtat me ditën, sepse kemi dalë me emisionin ditën. E kemi kompanin Alpro, i cili kujdeset për pastrimin e ambientit tona. Ka ma lezeta, që kur të vijon e këtu edhe gjithë shka është pastër. Fal, Alpro, ambienti i Shijës e Anës është i pastër. Qao, Berto? Franke, me kuzhinën tonë, bukurosha. Që ke pak dhe kuzhina? Dhe pa tjetër që kemi edhe Franken, a kemi Qao, Berto, Franken. Ha! Shpesh e thëmë që mu ka bu bajat kushina, shpe, me orë me gatu këto. Përveç Frankës dhe që Overtos, kemi e tjerët, pa cilët, s'kishë me thonë për shëndetje, shikus. Kosmonte Foods, me mbi 1000 produkte. Qka do që ha me pim,
edhe blejmë në marketet tona, gjithçka e kemi nga Cosmonte Foods. Thash, të këshia anës, vesh me produkte cilësore. Vaj Floel, vaj më i mirë vendor, të konsumojmë, të blejmë produkte vendore për të zhvilluar vendin ton dhe ekonomin ton. Edhe... Kja është të thonë diçka, po thamë. Mos harroni edhe njëherë, subscribe që janës. Sa ma shumë subscribe-a, qash ma shumë rritemi së bashko. Po largohem, sepse duhet me realizu recetën tjetër, epizodën tjetër, a thë kush dhët jeti ftuar i radhës. E ti që ende nuk e ke pa emisionin, edhe na zure vonë krejt, futu në YouTube të këshianës, sepse jemi aty. Përshëndetje. Kalani bukur. Jo, të bërë nesër.